lider shqiptar, Rama pretendon të jetë lider balkanik. Po, po, Albini ka përqyshmëri 76%, Rama ka 56.6%. Po, më gjërë se Ballkanin. Shiko, do të shohim pak në pjesën e dytë, do kemi mundësi të shohim për çështje më specifike për fshirjen e Shqipërisë në raportin që ka pasur Kosova me Serbinë, me dialogun, edhe me ndërkombëtarët si palë tre. Dhe aty mbase mund të kemi më shumë kuptime. Nëse marrim tre zona, krahasojmë zotin Rama me zotin Kurti, zoti Kurti në Shqipëri, zoti Rama në Kosovë. Edhe marrin pëlqyeshmërinë, negativitetin, edhe përzgjedhjen që a do të zgjidhen si përfaqësues. Të shifrat përfaqësuesit janë shumë gjashtë. Duhet me pas parasysh që për të gjitha dhënat, shqiptarët Kosovës janë vetëm do të thonë duhet kemi parasysh që marrin pjesë edhe minoritetet. Edhe paketat, minorit, po patjetër, pra do të thotë që shifrat e politikanëve shqiptar në çfarë lloj tregusi për brenda komunitetit shqiptar ose brenda shqiptarëve të Kosovës janë akoma më të larta. Për arsye, sepse janë përgjigjur logikisht. Po, ne mundi paraqesim një analizë. Veç më zonë në vlerësoni çka thonë ndërkombëtarët për politikanët në Kosovë, vlerësohet shumë nga qytetarët. Pra, momentalisht, qeveria Albin Kurtit po cilësohet si anti-serbe në aspektin e politikave tre muajt e fundit. Do me thonë, lunë rol tek ne në Kosovë, dhe pse ka filluar të ndryshoj pak ajo qasë, se s'ka qenë imagjinueshme qytetarët me folë kundër Amerikës ndonjëherë kështu. Po të ishte kjo situatë para 10 viteve, do të binte qeveria prej qytetarëve, jo prej amerikanëve. Por ka ndryshu, por luan rol shumë të na si po dukemi jashtë Kosovës, sepse kemi qenë të varur edhe nga ndihma ndërkombëtare gjithmonë. U ka dhënë një sens prestigjit. Deklaratat ndaj Albin Kurtit kanë qenë të ashpra dhe po vazhdojnë të jenë edhe më të ashpra, që nuk është, domethënë Escobari thotë nuk është një politikan bashkëpunues, nuk mund të bashkëpunojmë me të sepse Lenshaj te na në pëlqyeshmëri. Po Blendi. Thjesht do t'ju rregoj këtë gjë që nëse shikojmë negativitetin, zoti Kurti në Shqipëri është në nivelin 9%. Zoti Rama në Kosovë është niveli 27%, 27 pikë ca. Marrë parasysh, ndoshta dhe akoma dhe më lartë, do të thotë 1 në 3 ose diçka më shumë shqiptarët Kosovës nuk kanë mendim negativ. Parasysh se polarizon shumë. Ka të bëjë me gjithë qasjen. Faktikisht është një raport interesant sepse në 2021-shin ka qenë vendosja që ka marrë pjesë në zgjedhjet në Shqipëri, u kalua i moment, pavarësisht gjithë situatës. Ndërkohë që mbas 2021-shit në të forma nga më të ndryshme, për marrë parasysh dialogun Kosovë-Serbi, zoti Rama ka qenë shumë prezent në diskursin e brendshëm. Me komunikime publike, me vretje, me kritika, me propozime, ka qenë shumë shumë brenda diskursit brendshëm politik në Kosovë, se sa ka qenë inverse zoti Kurti në Shqipëri për te momentit të zgjedhjeve. Dhe për këtë arsye krijon polarizim shumë të lartë. Shifra negativiteti është shumë e lartë. Nga pikpamja e po të shikojmë të dy shifrat, 25% dhe pëlqejnë si përfaqësues, gati 27%, 27 pikë sa% e nuk e pëlqejnë si politikan. Do të thotë që polarizon shumë brenda Kosovës, sepse është shumë shumë prezant, kam përshtypjen zoti Rama vitet e fundit në Kosovë me qëndrimet, pozicionet e tij, sesa zoti Kurti në Shqiptar. Mbase tek modeli, mund të gjejmë në një përgjigje tek modeli politik që ka Rama, edhe politika, modeli politik i Shqipërisë në përgjithësi, sa ndryshon ai me atë modelin politik që ka Albin Kurti, edhe gjithë politika, klasa politike e Kosovës, për të kuptuar pak çfarë pëlqejnë si model. Ta bëjmë dallimin në percepcion se si modeli, edhe dallimi aktual në modelin duhet janë pak më përveç si përmarrjeve apo ndërmarrjeve hyrjeve në politikën e brendshme të Kosovës apo jo. Modeli në vetvete. Rama dhe Kurti. Po kthehem te ajo që e shohin ato që do të thonë te shteti tjetër ato që ju mungon brenda. Në rastin e Ramës janë dy. E përmendi shpendi është çështja e prestigjit ndërkombëtar. Okej, që ata e duan. E duan. E dyta është Kurti për shembull që në Shqipëri nuk diskutohet shumë. Kënaqëshmëria më e ulët me qeverinë e Kurtit në Kosovë është mbi ekonominë dhe zhvillimin ekonomik. Ndërkohë që perceptimi që është kriju në Kosovë, tash debati tjetër sa është e vërtetë apo jo, është që këtu prodhohet, punohet, turizmi, po rritet, po zhvillohet, Shqipëria ka zhvillim, pra edhe kjo pjesë reflektohet në perceptimin pozitiv për Ramën si diçka që mungon në rastin e Kurtit. Po në perceptimin pozitiv që Kurti ka në Shqipëri, çfarë ndikon tek shqiptarët? Çështja e korrupsionit. Çështja e korrupsionit dhe integritetit. Pra është ajo që këtu shihet si mungesa më e madhe, dobësia më e madhe. Që përfaqëson edhe që e përfaqëson figurën e Albin Kurti më shumë si model dhe mungon tek. Kritikët e mi në Prishtinë thoshin po ta kishim një Erjon Veliaj,
kritikët kur vishë aktu të rion dhe lije, po ta kishim një shpenda. Kur e shë shtetin tjetër, ki qef mi apo veç